Veliera do të udhtoj drejt spakut. Kjo është deklarata e ambientalistit Sazan Guri, i cili u paraqit në gjykatën e Durrësit për këtë çështje në gjykim si përfaqësues i shoqërisë civile. Prokuroria kërkon të tapushon të çështjen, ku vijnë përballë përgjegjësisë publike 5 institucione për shkatrim të vlerave monumentale në kundërshtim me ligjin për mbrojtjen e tyre. U shpreh për Adrianet, përfaqësues i shoqërisë civile Sazan Guri. Pasi u njoftuam nga prokuroria e përgjithshme pranë gjykatës së shkallës parë Durrës, se prokuroria kërkon të pushoj çështjen Veliera, ku ne, jo vetëm ne tre, po edhe më shumë se kaq, kemi mundur me dy shoqata, një shoqatë kulturore e mbrojtjes verave në Durrës, edhe një shoqatë mjedisore, po që ka dhe mbrojtjen e historisë në Tiranë, arritëm që të kallëzojmë në mënyrë për vepër penale, shpërdorim detyre, dëmtim të pronës publike, dëmtim të objekteve arkeologjike, dëmtim të muzeve arkeologjike, muzeve arkeologjike, si që është qendra në Durrës, Kongria e Veliera, e cila ka ardhur, o është në det, tjetë e tutje te i në rat, o është fshehur në një magazin, që nuk mund të vjetë djet ajo Velier, pa dalë vendimi kësaj gjykat. I kërkuam një vit për para, i kërkuam me kallëzim penal prokurorit, jo të mbyllë çështjen, por të bënte hetime të plota për të vërtetuar këtë shpërdorim detyre të institucioneve të larta të shtetit, Ministri i Kulturës, Bashki i Durrës, Instituti Arkeologjisë, do mbaj përgjegjësi nga Zoti, Instituti Arkeologjisë, Agjencia e Shërbimit Arkeologjik, Instituti i Monumenteve të Kulturës, 5 institucione. Pedagogu dhe doktori i shkencave Aleksandër Gjonaj tha se çështja bazohet në emra konkret, që janë edhe drejtuesit e këtyre institucioneve. Për 5 institucione që përmendet, në fakt nuk është thjesht për institucionet, është për kryetarët, drejtuesit e institucioneve. Edhe me që janë drejtues të lartë të institucioneve të shtetit shqiptar, ato i takojnë vetëm spakut që ti jetoj, si pas ligjit. Aktivisti Sazan Guri ka demonstruar me foto objektet arkeologjike që janë shkatruar gjatë realizimit të punimeve të projektit Veliera, duke nënvizuar se Durrësi përfaqëson një nga qytetërimet më të lashta në botë. Projekti dytë nuk tha që të prishen objektet arkeologjike. Shikoni një veprën e dytë. Shikoni si mungon. Ku është? Është zhdukur. Atëherë, ç'është ky institut arkeologjik që me vetdije të plot bashkë me Ministrinë e Kulturës, palare bashkia etj. Dhe marrin veprën arkeologjike dhe e shkatrojnë dhe e prishin dhe shikoni këtë mur të Anasas, një nga perandorët i lirë në kohën e Romës. Ndërtojnë murin, në pamërësisht se kishte mbetje tetoria dhe mbetje ke pallatit që ndërtuar, po ky mur u zbulua. Dhe këta e kanë bërë me dy gliqe pulash, po e theksoj fort, pulash. Shikoni muret e taulande, e pelazgëve. Para 627 kur erdhën pelazgët Korintas. Shikoni muri paralelepiped, mur pelazg i madh, i cili vjen dhe ndërtohet në Durrës. Shikoni murin paralelepiped, është mbuluar me beton. Shikoni gurët e kohës Romës, shikoni gurët e kulturës veneciane, shikoni gurët e kulturës të Bizantit, shikoni gjitha këto janë vepra, produkte, dhe ka dhe park arkeologjik, muze arkeologjik, objekte arkeologjike, më të vjetra se Romët. Gjykata e Durrësit i ka dhënë të drejtë shoqërisë civile që ka kërkuar ndërprerjen e çështjes në gjykim për mos kompetencë juridike, duke e transferuar atë në SPAK, dhe duke përcaktuar si afat përfundimtar muajin shtator për të paraqitur dokumentacionin e nevojshëm për të mbështetur këtë kërkesë të shoqërisë civile. Ne kërkuam prokurorit dhe gjyqtarit të ndërpresin procesin gjyqtor tani, sepse kjo është target e spakut dhe jo e gjykatës, është pallje mos kompetencie e kërkuam. Kjo është pallje mos kompetencie e kësaj target të gjykatës së parë gjyqësor Durrës, s'ka të bëjë fare me të gjykuar. 5 institucione të larta do gjykojë gjyqtari Ministrisë së Kulturës, kryetarin e bashkisë, drejtorin e Institutit Arkeologjik, drejtorin e Agjencisë së Bino. Ja, këto janë vepra kriminale që ta jep ligji, që kur ne i u drejtuam sa prokurorie, ishte pa u ndërtuar spaku. Tani që ndërtuar spaku, kam të drejtë në gjoap të gjykimit, ta ndërpres gjykimin dhe t'i drejtojmë spakut dhe gjyqtari në dha me të drejtë, jo 3 ditë kohë se është ligji, por në dha deri në shtator kemi kohë të përgatitim. Ndërkohë, nga mikrofoni Adrianet, aktivisti Sazan Guri ka bërë thirrje qytetarëve durrësak t'i bashkangjiten kësaj kauze që është e fituar. Do doja t'i bëja një thirrje qytetarëve durrësak, qytetarëve të Tiranës, qytetarëve të Shqipërisë. Kjo që ne mbrojmë nuk është thjesht as pronë e profesor Aleksandrit, e zonjës Karakula apo ndonjë tjetër. Është pronë më e madhe se pronë kombëtarët. Është pronë ndërkombëtarët, të cilën ne kemi bërë anglisht. Jallë ku është një nga albumet që thotë që Durrësi jo 3000 vjeti, po 3000 vjet para 3000 vjet, sepse 6 qytetet më të vjetra të botës, Durrës,
Berat, Shkodër, Lezhë, San Josea e Meksikës dhe Athina. Pra Durrësi është një nga 6 qytetet më të vjetra të botës, me Taulante, me Enkelejt, 3000 vjet para se të vinin Pelasgët, Korintas. Prandaj ka 7 shtresa civilizime, Roma ka 4. Asnjë qytet në botë nuk ka sa çka Durrësi shtresa civilizime, por është bërë me qëllim të lartë kriminali, për ta bërë atje ku fshihen 7 shtresat civile të qytetërimit Durrësak. Prandaj po i thirrë Durrësakëve, mos u tremni nga betoni, se ai beton siç u bë prishet, ajo vjelira s'ka për të vënë kur, edhe po që se vihet, kemi gjykata ndërkombëtare, mjafton të kalojmë procedurat, hapat e gjykatave shqiptare, edhe marrni mend popull Durrësakët e shqiptar. Kjo kauzë është fituar dhe betoni prishet kollaj ashtu siç u bëhet.